Mirdita sot tani, mirdita. Mirdita të gjithë. Lavdi Zotit. Tema që un kam vendosur sot është më ka ne jemi tani në periudhën e vjeshtës, ë? Jemi në periudhën e vjeshtës. Shikoni, pemët janë duke rënë, këto gjethet janë duke rënë, thash pemët. Gjethet janë duke rënë dhe ne shikojmë që vërtet ka ne kemi dhe ne kemi stila tona apo jo? Hm? Të kërkosh shiun në pranverë. Ti me zi pret që të vi pranvera. Ti me zi pret që të vi pranvera, një minut, sepse nuk e mbaj dot as telefonin, se kam edhe librin edhe telefonat. Edhe një minut, t'ju tregoj më mirë pamjet. Edhe nëse neve të kërkosh shiun në pranverë, të kërkosh shiur në pranverë, ne shikojmë vërtet që është diçka që njerëzit, për njerëzit është thuati që si ka mundësi të kërkosh shiur në pranverë. Të kërkosh shiur në pranverë, Vjolca Mustafa, Bekimi, mirëmëngjesi, po ne ishim bashkë, po nuk ke qenë ti, ne sa po futëm tani për së dyti, se ishte gjithë kisha, ishim bashkë, nga ora 7 deri në 8, kemi qenë gati 20 veta, lavdi Zotit, lavdi Perëndis. Vjolca, për jetën tënde, bekojmë Korçën, bekojmë familjen tënde, bekojmë gjithë punën tënde, familjen, të ardhurat, burrin tënd, e bekojmë në emër të Jezus Krishtit, e bekojmë motër dashur. Aha, tani unë ngrite, shumë mirë atere, ja që jo pa qëllim dilja është këtu me ty, që të bekoj në emër të Jezus Krishtit. Zot faleminderit për Vjollcën, Zot faleminderit për këtë motër, o Zot që ti e ke thirrur, e ke zgjedhur, o Zot, vërtet Zot, kam kuptuar shumë gjëra Zot në këtë kohë Perëndi, që në, ti nuk na ke thirrur, o Zot, nuk na ke thirrur, nuk na ke zgjedhur që ishim të aftë, o Zot, por ti na ke zgjedhur, o Zot, për të na aftësuar Perëndi, na aftësuar në ty, o Zot. Faleminderit Zot i dashur për këtë kohë, për këtë motër, o Zot. Faleminderit Zot për këtë familjen e saj, Zot. Faleminderit Zot për sfidat, Zot, që ajo është rritur me ty, Perëndi, dhe është duke vazhduar, duke u rritur, Zot, çdo ditë, Zot, me ty. Zot, faleminderit për fjalën tënde që ka pasur efekt në jetën e Vjollcës, Perëndi, dhe në familjen e saj. Unë, Zot, e di që ti ke nisur një punë në jetën e saj dhe do ta përfundosh, Perëndi. Zot i dashur, unë dua të lutem, Zot, për burrin e saj, Perëndi e shenjtë, të lidhim, Zot, çdo frymë, Zot, që është kundërshtim me planin dhe vullnetin tënd, Zot. Lutem, Zot Jezus, që ti të lidhësh çdo frymë, Zot, në jetën e tij dhe ta çlirosh, Zot. Jezus Krisht, ne besojmë në ty. Ne besojmë në fuqinë tënde, Zot Jezus. Ne besojmë në atë që ti do të bësh, Zot, në familjarët tanë, Zot. Perëndi, kërkoj, Zot i dashur, që ti ta çlirosh, Zot, këtë burrë. Në emër të Jezus Krishtit, Zot, pohojmë, Zot. Pohojmë, Zot, në këtë mëngjes, Zot, që burri i Vjollcës, Zot, do të jetë një burrë, Zot, që do të besojë tek ti dhe ti do ta çlirosh, Zot. Ai do të tregoj veprat e tua, Perëndi shenjtë. Zot i dashur, bekoj familjen e saj, Zot. Beko dhe shëro, Zot, lëndimet që ajo ka marrë, Zot, në jetën e saj, Perëndi. Zot i dashur, ngushëllo zemrën e saj, o Atë. Ne lutemi, o Zot Jezus, që ti vetëm ti ti jesh ngushëlluesi i saj, Perëndi. Haleluja. Atë i shenjtë unë kërkoj mbrojtjen tënde, Zot, për çdo gjë, Zot, për çdo gjë, Zot, që ajo është duke kaluar, Perëndi, kërkoj mbrojtjen tënde, Zot Jezus. Haleluja. Ti di nevojat e saj. Atë i shenjtë unë të falenderoj, Zot Jezus, për çdo motër, Zot, që ka në zemër, Zot, ka në zemër, Zot, ty, dhe të vë të parin ty, Jezus Krisht. Bekoj, Perëndi, shenjtë, dhe dëgjo nga qielli, Zot. Zot, Jezus, shëroj, Zot, dhimbjet e tyre, Perëndi. Dhimbje shpirtërore, një dhimbje fizike, Zot. Dhimbje, Zot, Perëndi, të ndryshme, lutem, Zot, që ti t'jesh shërimi i tyre. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, ju përqafoj, tana zaimi mirëmëngjesi, ja të kalim një kohë së bashku, ne ishim së bashku në fakt, nga ora 8, 7 deri në 8, por tani, jemi duke, unë jam duke shkuar në shtëpi tani, sepse në fakt dhe dëshirohet të shikoja pak diell, por në fakt e kisht nuk ka dal akoma, sepse koha është pak e vrejtur tek ne, dhe shikoj që ka një zymtësi sot, por zymtësia është te koha dhe jo tek ne, sepse ne kemi Krishtin dhe ne jemi të bekuar. Haleluja. Shëndet.
Shëndet dile, shëndet. Më duket se kam edhe unë kam një si tip, se vajzën e kam pas me temperaturë, edhe shpallin vërtet shërim, mbi grykët e saj, sepse është ndrimi kohës tani. Shpallim shërim vërtet, mbi jetën e gjithë atyre që janë duke kaluar simptoma virusi, ndrimit kohës. Dhe ju bekoj në emër të Jezus Krishtit. Aleluja, më falni, por të shtimat nuk mund t'i ndalem dot. Sepse njerëzit janë duke ecur, janë duke bërë stërvitje, kurse unë jam duke i bekuar, duke ecur këta. Zot, bekoj hapat e tyre, bekoj Jezus Krisht, çdo gjë, Zot, bekoj Zot Jezus i familit e tyre. Në emër të Jezusit, të Zot, unë lutem, Zot, për banorët e Regjemilës, bekoj, Perëndia Shenjtë. Në emër të Krishtit, Zot, unë lutem, amen. Dhe të dëshiroja, në fakt, të flis një pak për shiun e pranverës. Zakaria 10:1, ai tha që ta lexojmë pak Zakarien 10:1. Le të jemi së bashku në vërtet në unitet. Le të lexojmë pak tek Zakaria. Haleluja. Haleluja. Më falë se janë duke folur ca, janë duke italisht, janë duke bërtitur. O, Zot i dashur, na beko, Zot. S'po e gjithë do Zakarien, moj. Zakarien. Zakaria ku je? Haleluja. E gjeta, moj, e gjeta. Zakaria 1. Haleluja. Zakaria 1. E kam Biblën e gocës. Nuk e kam Biblën time, dhe kur e kam Biblën time e kam lënë Tiranë. Zakaria 1, më falni, 10:1. 10:1. Le të shikojmë. Çfarë thot Zakaria 10:1? Thotë kështu: i kërkoni Zotit shiun në kohën e shiut të fundit, Zoti do të lëshoj rufe që do të pasohen nga bubullima. E shikoni këtu? I kërkoni Zotit shiun në kohën e shiut. Shiun në kohën e shiut të fundit. Zoti do të lëshoj rufe që do të pasohen nga bubullima dhe shi. Do të jap atyre shira të bollshme dhe secilit bar në arën e vet. Dhe sepse vargu i dytë thot, sepse idhujt familjar rrëfejnë gjëra të kota. Rrëfejnë gjëra të kota. Shortarët ndjekin veprime të rreme. Tregojnë ëndra të rreme, pinë ngushëllim, japin ngushëllime të kota. Për këtë arsye ata po enden si dhëntë. Për këtë arsye, po enden si dhëntë pa ngushëllimet e kota. Për këtë arsye ato po enden si dhëntë, janë të pikluar sepse janë pa bari. Sa e vështirë është për një dele të jetë pa bari. Vërtet, është vërtet së bashku, vlezër dhe motra, ata do të jenë force madhe dhe derdhja e frymës së shenjtë do të ndryshoj rënjësisht bashkësin e besimtarve të Zotit. Në qovë se derdhja e frymës së shenjtë do të jetë në jetën tonë, si kish online, lavdi Zotit, derdhja e frymës së shenjtë do të ndryshoj rënjësisht bashkësin e besimtarve të Zotit. Haleluja. Kisha jemi ne. Jemi ne që jemi të bashkuar së bashku. Së bashku ato do të jenë një forcë e madhe, e cila e shkel armikun në përbaltën e betejës. Ata do t'i mundin edhe kalorësit e armikut, sepse Zoti është me ta. Zakaria 10, vargu 5, thot, dhe do të jenë, Zakaria 10, vargu 5, dhe do të jenë si trimat që do të shkelin armisht e tyre, në baltën e rrugve në betej. Do të luftojmë sepse Zoti është me ta. Ata që u hipin kuajve, do të mbeten të shushator.
Haleluja. Vlezër dhe motra, ne që jemi, do të dalin dhe do të jenë si trimat që do të shkelin armiqtë e tyre në baltën e rrugëve, në betejë. Do të luftojnë, sepse Zoti është me ta. Ata që u hipin kuajve do të mbetin të shushatur. Shumë njerëz mundohen për të hipur kuajve. Mundohen për të hipur kuajve dhe mbajnë veten të fortë. Edhe kjo tregon që njerëzit janë krenaria e njerëzve, por thotë do të mbeten të shushatur. Pra sepse Zoti është me ta. Ata që u hipin kuajve do të mbeten të shushatur. Ha? Ju e kuptoni fryma shenjt kur të zbresin mbi ju. Vërtet, do të keni kuptimi, do të jepni kuptimi kësaj fjale. Rreziku i vetëm mund të jetë që të trimëruar me sukseset e fillimit, ne mund të lëmë betejën pa e kryer deri në fund. Ndihma jonë, le të gjejmë ke Isaia, ndihma jonë e vetme do të jetë aplikimi i standardeve biblike në punën tonë. Plani i Zotit është që ne të jemi fitimtar mbi të gjitha dhe të kemi fuqi të pa fund. Haleluja. Isaia 64. Haleluja. Isaia 64, shikojmë se çfarë thot vargu 1 dhe 2. Le të shikojmë. O sikur ti shqye një qetë dhe të zbrisnje, para ti do të tundeshin malet. Dhe dyshi. Ashtu si zjarri djegdegët e thata, ashtu si zjarri e bën ujin të valoj, zbrit për t'ua bërë të njohur emrin tënd kundërshtarve të tu dhe t'i bësh kombet të dridhen para teje. Haleluja. O, sa e mirë është kjo fjalë. Kjo është lutja jo në këtë mëngjes. O, si kur t'i shqyë një qejtë dhe të zbrisnje, para teje do të tundeshin malet. Ashtu si zjarri djegdegët e thata, ashtu si zjarri bën ujin të valoj, zbrit për t'ua bërë të njohur emrin tëndë, kundërshtarve të tu dhe t'i bësh kombe të dridhen para teje. Haleluja. O, Zot i dashur, dëgjoj këtë lutje, o Zot. Dëgjoj këtë lutje, Perëndi i shenjt. Haleluja. Sikurse, pra pyetja është, përse nuk gris qiellin dhe nuk zbret? Male do të ishin, do të shihnin e do të dridheshin nga frika. Ato do të dridheshin si uji që zjen mbi zjarrin e nxehtë. Eja t'ju tregosh fuqinë tënde armiqve të tu dhe shkakto që kombet të tmerrohen para pranisë tati. Haleluja. Sikurse populli i Izraelit që është dashur të paguante të shtrenjtë për tacinë për t'ju bindur Zotit, për t'i mundur armiq tërësisht, ashtu dhe ne duhet të kemi kujdes të madh. Ke Jeremia 48 vargu 10. Oh, haleluja. Oh, haleluja, Jezus. Jeremia 48 vargu 10. Lavdi ty, Jezus. Vargu 10. Thotë, i mallkuar qoftë ai që kryen veprën e Zotit, i mallkuar qoftë ai që kryen veprën e Zotit, shkeleshko. I mallkuar qoftë ai që e pengon shpatën e tij të derdhë gjak. O Zoti dashur, frymë shenjt, zbrit. Shqyje i qet tani, në këto moment që ne po të lutemi. Derdhë shiun tënd në shiun e kohës së fundit. Derdhe shiun tënd mbi të gjithë kundërshtarët e tu. Derdhe shiun tënd mbi ata që e kryejnë veprën e Zotit, shkele dhe shko. O Zot Perëndi i shenjtë. Derdhe frymën tënde të shenjtë, O Zot, mbi atë që pengon
shpatën e ti të derdhe gjak. Derdhe, derdhe Zot, derdhe Zot gjakun të ndëmbita. Ne, Zot, shpalim, Zot, gjakun e Jezus Krishtin mbi jetën e të gjitha tyre, Zot, që mbajnë, që janë, që kryen veprën e Zotit, shkele shko, sepse ne jetojmë në kohën e hirit, Zot, Perëndi. Faleminderit, Zot, që ne jetojmë në kohën e hirit. Faleminderit, Zot, që ne nuk jemi në kohën, në këtë kohë, Zot, në kohën e ligjit, por ne jemi në jetu gjetuar në kohën e hirit, Zot. Perëndi, ne duam të mos e pengojmë shpatën e Zotit që të derdhë gjak. Ne nuk duam, ne jemi këtu, Zotë Jezus, për të kërkuar gjakun tënd, Jezus Krisht. Haleluja, haleluja, i malkuar qofta i që për ton të bëj vullnetin e Zotit. I malkuar qofta i që nuk e derdhë gjakun e armikut me shpatën e ti. Vlezër dhe motra, fuqia adhurimit, rizbulimi i adhurimit biblik, ka rëndësi strategjike për rivjedosin e bashkësis me kuptim të shëndosh e autoritetin e të autoritetit të Zotit. Edhe nga goja fëmijëve, ti nxorre lavdrimin për t'u kundërvën armiqve dhe për t'u mbyllur gojën. Edhe nga goja e fëmijëve. Edhe nga goja e atyre që nuk njohin akoma janë të fëmijë të vegjël në Krishtin Jezus. Edhe ata e kuptojnë që vërtet ke vendosur një goj lavdërimi vërtet. Haleluja. Mateu 21, vargu 6. Jezusi na tregon natyrën e fuqisë që kemi për të mbyllur gojën djallit dhe shërbëtorëve të tij, shpirtrave të lig. Jezusi na tregon natyrën e fuqisë që kemi për t'ja mbyllur gojën djallit dhe shërbëtorëve të tij, frymrave të liga. Haleluja. Mateo 21 vargu 6. Haleluja. Haleluja. Mateo 21 vargu 6. Thot Dishepujt shkuan dhe vepruan ashtu si i kishte urdhëruar Jezusi. Dishepujt shkuan dhe vepruan ashtu si i kishte urdhëruar Jezusi. Pra ti shikon që të lavdrojnë edhe foshnjat e të miturit. 21 vargu 6. Gjëja më e rëndësishme, lavdrimi që fëmijët i bëjnë Zotit, ka fuqi të madhe. Fuqia e Zotit dhe prania e tij paraqiten gjatë adhurimit, lavdërimit, të cilët në ndëshin e shpirtit frymës së shenjtë i janë dhënë Zotit si dhuratë të sinqertë dhe e cilëtër, e jo për të bërë lajka. Psalmi 22, vargu 4. Psalmi 22. Haleluja. Psalmi 22, vargu 4. Thot, o Perëndia im, unë bërtas ditën, por ti nuk përgjigjesh. Edhe natën, unë nuk ri në heshtje. Haleluja. Davidi ishte duke përjetuar këtë situatë. Haleluja. Gjëja më e rëndësishme është se fjala e Zotit thot disa herë gjatë lavdrimit e adhurimit. Zoti punon në mesin e armiqve, duke i friksuar e duke i mundur ata. Këndoni për nderë të Zotit. Psalmi 96, vargu 2 deri 4. Psalmi 96, 2 deri 4. Thot, këndojni Zotit, bekoni emrin e tij. Lajmëroni çdo ditë shpëtimin e tij. Haleluja. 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 Pra, këndojni për nderë të Zotit. Falenderojni Perëndin tuaj. Shpallni ditë e natë se si ndihmon ai me qef bitë e tij. Tregoni mbar njerëzimit madhështinë e tij. Tregojani të gjithë kombeve veprat e tij të mëdha. Zoti është i fuqishëm, duke lavdruar, duhet friksuar më shumë se të gjithë perëndit e tjera. Shpallni. Pra, shpallni lavdinë e tij midis kombeve dhe mrekullitë e tij midis tërë popujve, sepse Zoti është i madh dhe i denjë për lavdimin më të lartë. Nga ai
duhet kemi frikë për mbi gjithë perëndit e tjera. Haleluja, sepse gjithë perëndit e komeve janë idhuj, por Zoti ka bërë qiejtën. Haleluja, haleluja, lavdi ty, Jezus. Haleluja, për shëndetje Ardian Mokra, për shëndetje Tana Zaima, Elizeko, Antelina Ampariampia, të bekojnë e emër të Jezus Krishti, Tina Qopi, Lutu, Tina Qopi, Zotit Bekoft, motër, tani të gjitha motrat e mija, Zotit ju Bekoft, familje, gjithë familjet e juja. Haleluja. Kronikat e dytë e kronikave, kapitulli 20, e dytë e kronikave, kapitulli 20, e dytë e kronikave, haleluja, haleluja, kronikave, kronikave, kapitulli 20, kapitulli 20, vargu 15, thot, unë e kam nënvizuar këtë, sepse e kam dhënë këtë Biblën, ka qenë Biblia burritim, kjo dhe unë ja kam dhënë gocës si dhurat, 15, dhe ky tha, dëgjoni ju, dëgjoni, ju të gjithë nga Juda, ju banor të Jeruzalemit dhe ti, o mbret Jozafat, kështu, më falni, se kam vënë gabimet, ku është vergu 15 në këtu, një minut, se po lexoj Biblën unë dhe harova që ku kam lënë telefonin. Dhe ky tha, dëgjoni, prej që do lexoj nga telefoni, dhe ky tha, dëgjoni ju të gjithë nga Juda, ju banor të Jeruzalemit dhe ti, o mbret Jozafat, kështu ju thot Zoti, mos kini frikë, mos u tronditni për shkak të kësaj shumicë të madhe, sepse betejë nuk është juaja, por e Perëndisë. Haleluja. Nuk është juaja, por është e Perëndisë. Lavdia është e Perëndisë. Haleluja. Ai do të luftojë për neve. Haleluja. Mos keni frikë. Mos u tronditni për shkak të kësaj shumicë të madhe, sepse betejë nuk është e juaja, por është e Perëndisë. Lavdia i takon Perëndisë. Pasi u mor vesh me popullën e tij, Jozafati emëroi njerëz për të kënduar e lavdruar Zotin për të mirat që u jepte ai. Ata i prinin armatës së Jozafatit, duke thënë: "Falënderoni Zotin, sepse dashuria e tij është e mëshirshme." Kur ata filluan të këndonin dhe lavdronin, Zoti vendosi gratska para armikut. Kur ata pasi u mor vesh me popullin e tij, Jozafati emëroi njerëz për të kënduar dhe lavdruar Zotin për të mirat që u jepte ai. Ata u prinin armatës së Jozafatit, duke thënë: "Falënderoni Zotin sepse dashuria e tij është e mëshirshme." Kur ata filluan të këndonin dhe lavdronin, Zoti vendosi gratska para armikut, Amonit dhe Moabit, në malin Seir, të cilit donin të apushtonin Juden, por ai i mundi. E dytë kronikave, 20, vargu 22. Haleluja. 20, vargu 22, thot, kur ata filluan të këndojnë dhe të lëvdojnë, Zoti ngriti një prit kundër bive të Amonit, të Moabit dhe atyre të malit Seirit, që kishin ardhur kundër Judës dhe mbetën të mundur. Oh, haleluja! Mbetën të mundur! Haleluja! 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 Faleminderit, Zot! Faleminderit, haleluja! Oh, Izraeli, motra dhe vlezër, është shëmbulli për besimtarët e beslidhjes së re. E beslidhjes së re. Izraeli është shëmbulli jonë, tani që ne kemi pranuar Krishtin, sepse në mes të tyre mund të gjendën shumë gjashmëri. Ata patën tokë të pasur në trashëgim, por ajo tokë ishte e banuar nga armiqtë e tyre. Ne kemi trashëgimi të padukshme, motra dhe vëllezër. Frymën e falur dhe të shliruar, i cili mbushet me praninë e Zotit, dhe përmes të cilit fryma e shenjtë mund të derdhet pa pengesë në tragjedit e botës sonë. Para se ta ushtrojmë tërë këtë mundësi që kemi, duhet ta mundim çdo armik. Pra, çdo armik duhet ta mundim. Marrëdhënia në mes të adhurimit dhe pushtetit mbi armikun shihet qartë
edhe në vargjet vijues të psalmit 129. Le të shkretojmë psalmin 129. Haleluja, haleluja. Faleminderit Zot për këto fjalë, sot Perëndi. Faleminderit Zot i dashur, faleminderit Perëndi i shi. Fjala jote Zot na jep zemër. Haleluja. Këndojni Zotit një këngë të re. Këndojni lavdi e ti në kuvendin e shëjtorve. Letë nga zlohet Izraelit tek ai që e ka bërë. Letë nga zlohen bitë e Sionit e të mbretit të tyre. Letë nga zlohen bitë e kishës onlaj, Jezus Krishti është Zoti Shqipfolse. Letë lëvdojnë emrin e ti me valet, të këndojnë lavdet e ti me dajre dhe me qeste. Sepse Zoti kënaqet me popullin e ti. A i kur orzon me shpëtim njërzit e përullur, aleluja! Letë nga zlonë shëjtorët në lavdi, letë këndojnë nga gëzimi mbi shtretrit e tyre, letë ke në gojnë e tyre lavdet e Perëndis dhe në gjdo dhe në dorën e tyre një shpatë që pret nga të dyja anët për të hakmar me kombe dhe për të dhënë ndëshkime popujve. Për t'i lidhur mbretrit e tyre me zinxhirë dhe fisniket e tyre me pranga hekuri, për të zbatuar mbi ta gjykimin e shkruar. Ky është nderi që u rezervohet mbar shëjtorve të ti. Haleluja! Haleluja! Ky është nderi që u rezervohet mbar shëjtorve të ti. Gëzohu o populli Izraelit, gëzohu o populli i faqes, Jezus Krishti është Zot i Shqipfolësve. Gëzohu o kisha jonë, a i është krijuesi ytë. Ti o bashkësia jonë, ti o bashkësia e kishës onla, Jezus Krishti është Zot. Brohorit me gëzim, a i është mbret. Lavdërojni me valle festimi, këndojni me ritmin e darës, nderojni me prekin e telave, sepse Zoti është i mirë ndaj kishës e vetë, ndaj të përvuajturëve, të përvuajturit a ingre mendimin e ti. Të gjitha ta që kërkojnë Zotin, që i takojnë Zotit, le të brohorasin tani, sepse i vuri nderin Izraelit në vënd, i vuri kësaj kishe nderin në vënd. Le të këndojmë nga gëzimi edhe natën, le të lavdrojmë me zëtë lartë me shpatat të mprehura në duar. Ata do të zbatojnë gjygjen e Perëndisë, të hakmerën me të gjithë kombet, t'i vënë në pranga mbretrit t'i lidhi me zinxhir të pushtetshmit. Do të zbatojnë vendimin gjyqësor të Zotit, si që shkruar në ligjin e ti. Ky është një nder për të titë, psalmi 129, vargu 129, vargu 2, dhe deri në 9. Haleluja, si që ne lexuam. Shumë njerëz, motra dhe vëllezër, mendojnë se adhurimin me instrumenta e mënyra moderne, daule, kitare, elektrike dhe shpreja spontane gëzimit është shpreja kënaqësisë trupore të besimtarve. Por si pas vargjeve të shkrimit të shenjtë, adhurimi biblik bëhet me zëtë lartë, plot emocione dhe i përcjell me instrumentet të cilët i kanë përdorur edhe përpara për të lavdruar Perëndinë. Natyrisht ekziston rreziku se motrat dhe vëllezrit mund të kenë dëshirë të plotësojnë dëshirat e tyre vetjake përmes lavdërimit e adhurimit artificial, por kjo gjë nuk duhet të jetë shkak që ta lëm adhurimin e mirëfillt të tërësisht pas dore. Haleluja. Haleluja. Idet ekstremiste mund t'i flakim përmes predikimit dhe mësimit të duhur të udhëheqësve të adhurimit, në personalitetin e të cilëve fjala e Zotit e ka mbjellur frymën e shenjtë, i cili do të ju veqë në adhurim të shëndosh, adhurimi i mirëfillt, po ashtu mund të vërehet në takim. Pritni të shofi qik, më shifni qik. Ja ku jam këtu, oj, nuk kam umbër, jam këtu. Lavdi Zotit, lavdi Zotit. Kudo që thotë ky vllaj, kudo që udhtojnë për Evropën qendrore apo lindore, takoj vëllezër e motrat, cilat i ndjenë e përjetojnë frymën e shenjtë. Ata më flasin se sa rëndësishme është kur ata e lavdrojnë e adhurojnë Zotin së bashku në grup përmes profecive e vizioneve. Haleluja. Atëherë besimtarët shohin vizione të ndryshme. Bota e kapluar nga errësira dhe rrezikuar nga rrethe shumta. Gjatë adhurimit në grup nga bashkësia e Zotit ngritet një gjë e cila e ushqen, e shqyen rrethe zymta. Nëpër këtë çar,
nga qielli dhe për tonë një dritë shkëlqyese. Haleluja. Aty ku kjo dritë për të prek tokën, nga thatësira tokës, se pa jetë, në gjallët një jetë re, e cila i mbledh njërzit së bashku. Fryma e shenjtë kërkon nga ne që ta ushtrojmë adhurimin me plot besim, ashtu që çarjet dhe deportimet e tilla të ngjajnë më shpesh në botën e padukshme. Haleluja. Haleluja. Të kesh besim biblik do të thotë të jesh i bindur në faktin se Zoti i plotson premtimin e dhënë. Nëse e përmbushim këtë kërkesë, do të shohim rezultatet dukshme të asaj që e besojmë dhe pranojmë me gojë. Përmes vizioneve të këtilla të Zotit, të cilët pajtohen plotësisht me fjalën e Tij, besimi ynë do të shtohet çdo ditë dhe më tepër. Klima shpirtërore është duke u ndryshuar sikur më parë gjatë mileniumit e gjysmë të kaluar. Zemrën time e ka kapluar një vizion për një zgjim të fortë shpirtëror me forcën e Zotit. Ja si do të ngjaj kjo. Derisa mira besimtarë të lartësojnë Jezusin si Zotin e tyre, si shërues e çlirues të tyre, në emër të frymës së shenjtë, në rrethin e tyre, fryma e shenjtë do të derdh fuqinë e Tij dhe do të shërojë dhe do të çlirojë shumë njerëz. Ajo që kanë përjetuar Pali e Sila do të përsëritet në mas edhe më të madhe. Pali e Sila ishin në burg. Ato me anë të adhurimit, ato kur ato filluan duke adhuruar Perëndinë, burgjet, dyert e burgjeve u hapën. Haleluja. Ashtu do të hapen dhe dyert e burgjeve për ty dhe për mua. Çfarë burgu? Thua ti. Dyert e burgjeve frymërore do të hapen në emër të Jezus Krishtit, sepse ne po shpallim derdhjen e frymës së shenjtë, derdhjen e shiut në kohën e pranverës. Haleluja. Ndoshta ti je pranver, por do të derdhet shiu i frymës së shenjtë mbi jetën tënde. Haleluja. Dhe ti të kesh një rizgjim frymëror, një rizgjim frymëror që të kesh qëllimi ju të jetë duke arritur të humburit. Që Zoti ju bekoftë, Zoti na mbrojt në këtë ditë, Perëndia qëndroft me familjet tuaja, me jetën tuaja, me në ditën sot, ju bekoj në emër të Jezus Krishtit. Ju përqafoj me dashurinë e Krishtit. Të gjithëve, Zoti ju bekoft. Paqja e Zotit me ju. Paqja e Zotit me ju, Eli Zaka, Zeko. Eli Zeko, brohorisni Zotit me gëzim. Brohorisni Zotit me gëzim, ai është i dej për lavdërim. Këndoni në frymë dhe duart i përplasni, i dej për lavdërim është Zoti ju. I dej, ai është i dej për lavdërim. Haleluja. Idej për lavdrim është Zoti yt. Idej për lavdrim është Zoti yt. Lavdi ty, Jezus, haleluja. Idej je për lavdrim është Zoti. Haleluja, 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 haleluja. Zoti fort si Jehova, s'ka tjetër si ai. Zoti fort si Jehova, s'ka tjetër si ai. Zoti fuqishëm, buri luftës, Zoti fuqishëm është ai. Zoti fuqishëm, buri luftës, Zoti fuqishëm është ai. Ku është, ku është Zoti yt? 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 I Zot është në qiell, edhe në zemrën time. I dhujt e botës janë të vdekur, por im Zotur i ngjall. Im Zot është në qiell, edhe në zemrën time. I dhujt e botës janë të vdekur, por im Zotur i ngjall. Haleluja, haleluja, Jezus. Haleluja, haleluja, Jezus. Je e çmuar, ti je e çmuar në sytë e Zotit. Ti je bija e Perëndisë. Zoti është bariu yt. Ai të çon vërtet në përkullota me bar të njom. Ai përtrin shpirtin tënd nga dashuria që ka për nga dashuria që ke ti për emrin e Tij. Ai ty do të bekoj, do të mbroj, do të bekoj dhe vërtet do të japi gjëra të reja
në, do t'i api gjërat e reja në jetën tënde, që ti nuk i ke parë ndonjëherë. Haleluja. Të bekoj në emër të Jezus Krishtit, të vërtet ju përqafoj motrat e mia, ju përqafoj në dashurinë e Krishtit. Zoti ju bekoft shumë. Miropafshim.